Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Politika në Maqedoninë e Veriut po bën hapa drejt ndryshimeve kushtetuese. Publikohen edhe emrat e deputetëve që do të marrin pjesë në grupin e punës së ndryshimeve kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim është deputeti Arbër Ademi, ndërsa Alatja në qeverisje LSDM do të përfaqësohet nga Zvetanka Ivanova, sekretare aktuale përgjithshme e parlamentit dhe ish deputete. Alianca për Shqiptarët njoftoi se përfaqësuesi i partisë në grupin punues për ndryshimet kushtetuese do të jetë deputeti Remzi Mehmeti. Edhe Besa është pjesë e komisionit, ndërsa VMRO, DPMN, Alternativa, Levica, Partia Socialiste e Maqedonisë dhe Lidhja Demokratike e Pavlet Rajnovit njoftuan se nuk do të jenë pjesë e grupit të punës. Kryeministri në Shkup nënvizoi edhe një herë para gazetarëve se kundër ndryshimeve në dokumentin themeltar të shtetit janë ata që kërkojnë bllokimin e integrimit evropian të vendit. Dimitar Kovacevski tha se kundër integrimit janë Partia e Majta, pengi së cilës është edhe lideri i opozitës Ristian Mickovski. Ndryshimet kushtetuese janë detyrim i shtetit, është detyrim i deputetëve që të votojnë për admirin e vendit në BE, deklaroi Kovacevski. Reagimi vjen në një kohë që në komisionet për ndryshimet kushtetuese u dërguan emrat e përfaqësuesve të opozitës për të marrë pjesë në komision. Fraksioni i BDI-si, kryesuar nga Izet Mexhiti, konfirmoi vullnetin për të votuar ndryshimet kushtetuese. Duke pasur parasysh që integrimet euroatlantike janë prioritet mbi prioritetet për ne, duam të theksojmë se përkrajmë fuqimisht ndryshimet kushtetuese, deklaroi Izet Mexhiti. Ai ritheksoi se qëndrojmë të palëkundur në iniciativën për ndryshimet kushtetuese, veprim që vendi do t'i hapte perspektivë të re në rrugën drejt integrimit në BE, duke respektuar dhe vullnetin absolut të popullit shqiptar për heqjen e përkufizimit 20% nga kushtetuta sa i përket gjuhës shqipe, deklaroi nën kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim. Elizabeta Dukovska është antarja më e re e gjukatës kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Ajo u zgjodh me 64 vota pro dhe një abstenim nga radhët e gjukatës së apelit. Dukovska vjen me propozim të Këshillit Gjyqësor dhe ajo duhet të plotësojë vendin e liruar nga gjyqtarja Vangelina Markudova, së cilës i ka skaduar mandatin në 7 dhjetor 2022. Në 2004 ajo u zgjodh gjyqtare në gjykatën themelore Shkup 1, ndërsa nga korriku i vitit 2007 punoi si gjyqtare për falimentim në gjykatën themelore Shkup 2. Në vitin 2009 u zgjodh gjyqtare në gjykatën e apelit në Shkup. Është dashur ndihma e shqiptarëve në luginën e Preshevës për të mbledhur libra për qytetin e alfabetit Manastirin. Ata u dorëzuan nga vullnetari nga Preshevë Fitim Nuhiu në bashkëpunim me miqtë e tij, duke i sjellë fillimisht në bibliotekën e Universitetit të Evropës Juglindore Dega në Shkup. Për pos problemeve të shumta, shqiptarët e Luginës kanë hapur zemrën e madhe që të kontribuojnë për qytetin e alfabetit, konkretisht për hapjen e bibliotekës së qytetit të Manastirit. U shpreh në rrjetet sociale nismëtarja e hapjes së bibliotekës në fjalë, Emira Selimi. Rreth 50% e 1080 projekteve të financuar nga Fondi për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik në Maqedoninë e Veriut janë kompani fillestare, të themeluara kryesisht nga të rinjtë. Shefi i qeverisë në Shkup, Dimitar Kovacevski, deklaroi se viti i kaluar ishte i tretë i radhazi në të cilin kompani që kanë bërë investime kanë marrë mbështetjen e plotë financiare. Kemi pasur një pagesë rekord prej 23 milion euro, si dhe një numër rekord të kompanive të mbështetura, 410 sipas ligjit për mbështetjen financiare të investimeve, deklaroi Kovacevski. Për kryeministrin, ndryshimet ndihmojnë investitorët vendaset huaj të kontribuojnë në një konkurrencë dhe likuiditet më të madh të kompanive e përmes kësaj në zhvillimin e ekonomisë vendase. Rajoni. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se Serbia po përdor taktikat ruse për të friksuar Kosovën. Osmani në një intervistë për The Sun tha se shqetësim për Kosovën është alianca e ngushtë e Vučić me Putin, duke i rezistuar presionit për të mbështetur sanksionet kundër Rusisë. Sipas saj, presidenti serb Vučić është thellësisht i lidhur me Putin, duke shtuar se Serbia synon të marrë territorin e Kosovës, ashtu siç bëri Rusia me Krimen. Osmani ka folur për marrëveshjet e 18 marsit në orë mes Kosovës së Serbisë. Ne jemi absolutisht të zhgënjur që njëja reciproke nuk përfshihet në mënyrë eksplicite në këtë marrëveshje, sepse kjo është zgjidhja e vetme që mund të çojë në paqe dhe stabilitet afatgjatë, tha Osmani për The Sun. Në një kohë që në Hag vijon procesi ndaj shkrerëve të UÇK-s të akuzuar për krime gjatë luftës së Kosovës, politika në Prishtinë synon të ngrejë lart rolin e ushtrisë çlirimtare në mbrojtje të popullatës civile nga krimet të ushtrisë serbe të drejtuar nga Miloševiçi. Kryetari i Aleancës për Admirinë e Kosovës Ramush Haradinaj u ndal në memorialin për kujtimor Vllaca 99 me rastin e 24 vjetorit të eksodit masiv të popullatës shqiptare. Tani jemi në memorialin për t'i kujtuar, pra për t'i kujtu vujtjet e qytetarëve tonë, e shqiptarëve të Kosovës, e civilve,
e cilët janë zhvendosh me dhunë nga shpite e tyre, nga jetë e tyre këtu në Kosovë, pa pash mundësi, pra me marrë asgjo me vete, por vetëm ashtu si ka ndodhë në histori që ndëgjojmë për popuj, pra vetëm me shpëtue jetën, kokën. Si pas Haradinaj, janë më shumë se gjysë milion njerëz që u shpërngulen me dhunë nga shtëpitë e tyre, pas dhunës ushtruar nga forcat serbe. Memoria duhet ruhet, pra ashtu si kujtojmë të gjitha viktimat, të gjitha dhimbjet tona të luftës, pra kemi njerëz të vdekur shumë, pra civil, martir, dëshmor, kemi shumë të zhdukur ende, kemi viktimat dhunë seksuale, kemi kulte fetare të prishura, kemi ekonomi të shkatërruar. Haradinaj kishte edhe një falënderim të veçantë për ish-presidentin Bill Clinton, Madeleine Albright dhe Tony Blair. Ambasadori amerikan në Beograd kërkon rezultate konkrete në zbatimin e marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës së Serbisë. Për agjencinë e lajmeve Tanju, Christopher Hill tha se sa i përket marrëveshjes së Ohrit e marrëveshjeve të tjera, për asnjë moment nuk ka thënë se është diçka e lehtë dhe se do të jetë e lehtë, por se duhet të presim që diçka të ndodhë në aspektin e zbatimit. Përfaqësuesi i Washingtonit tha se çështja e Kosovës duhet parë si një çështje rajonale në kontekstin e Ballkanit të Hapur e sipas tij në këtë iniciativë, vendet bashkëpunojnë dhe punojnë së bashku. Alianca për Admirinë e Kosovës vjen me akuzat ndaj qeverisë për drejtimin e vendit. Sipas shefit të grupit parlamentar Besnik Tahiri, në ditën e 100/2023, nuk ka mundësi askujt në qeveri t'i thotë punë mbar. Tahiri listoi ligjin e pagës minimale si dhe ligjin e pagave si nisma të lëna në mes të rrugës. Nuk dihet as kur do të nisin punimet në rrugët kryesore, nuk dihet asgjë, tha shefi deputetëve të AK-s. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ngjesin e sotëm kreu të Partisë Demokratike të Vaut të Dejes Bernard Ndreca i është vendosur tritol në makinë, i cili ka shpërthyer sapo ky i fundit ka lëvizur mjetin. Për fat të mirë nuk ka pasur lëndime. Në një deklaratë për gazetarët ai tha se ky është një akt që vjen për shkak të detyrës së tij dhe nuk ka pasur asnjë konflikt personal me askënd. Kjo është një incident e mirë organizuar që më ka ndodhur mua dhe familjes time. Nuk kam as edhe një lloj përplasje as familja jeme, as farefisi, as kush. Ky incident e ka një emër, dihet se kjo është emër politik, mu më është bërë politike si kryetare DEX Partisë Demokratike. Presidenti Bajram Bega reagoi pas vendosjes së tritolit në makinën e kreut të PD-s në Vaun e Dejës. Mësova me shqetësim mbi vendosjen e një sasi eksplozivi në automjetin në pronësi të Bernard Ndreca në Laç, Vau i Dejës. Dënoi me forcë aktet e dhunës ndaj çdo individi e ndaj aktivistëve politik të çdo kohë. Nxjesh institucionet përgjegjëse të identifikojnë dhe të vendosin para ligjit personat përgjegjës, u shpreh kreu i shtetit Bajram Begaj. Ish kryeministri Sali Berisha reagoi pas ngjarjes në Vaun e Dejës. Në një dalje për mediat, Berisha bëri përgjegjës kryeministrin Edi Rama dhe ministrin Bledi Çuçi. Bëj përgjegjës direkt Edi Rama dhe ministrin e familjes Çuçi, mbasi policia Vaut Dejës dhe shefi i komisariatit sillen absolutisht si një seksion i Partisë Socialiste. Me sjelljet e tyre militanteske, të gjitha pistat, gjitha dyshimet shkojnë se ata janë organizatorët, janë dores dhe organizatorët e këtij akti. Tërkaq edhe kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta, ashtu si aleati i tij Berisha, akuzoi qeverinë për atentatin e ndodhur në Vaun e Dejës. Meta e konsideron akt terrorist, akt cubash të pabesë me qëllim friksimin opozitarëve. Drejtuesia politike e qarkut të Shkodrës për Partinë Socialiste Elisa Spiropali reagoi në lidhje me atentatin ndaj kreut të rithemelimit në Vaun e Dejës Ndreca. Në një reagim në rrjetet sociale, Spiropali kërkon që organet ligjzbatuese të zbardhin menjëherë këtë akt kriminal. Spiropali shpreh keqardhjen për reagimin e zefilës të Sali Berishës, ku thotë se nuk presin rezultatet e hetimit, por lëshojnë akuza kriminale ndaj kundërshtarit për të rritur kapitalin politik që tashmë u ka shtërruar. Deputeti i PD-s Gazmend Bardhi e ka cilësuar shtyrjen e seancës në kushtetuese një taktik të qeverisë për të zvarritur më tej shqyrtimin e kërkesës së 28 deputetëve për të shfuqizuar vendimin e qeverisë për konfiskimin e ndërtimeve pa leje. Bardhi akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka bërë presion për këtë çështje shantazh ndaj antarëve të gjykatës kushtetuese. Uroj shumë që mos jetë blerje kohe që kryeministri vijoj shantazhin ndaj antarëve të gjykatës kushtetuese. Është një nga ato çështje ku kryeministri ka guxuar në një vend antar të NATO-s, aspirant në Bashkimin Evropian, të
t'i kërkoj gjykatës kushtetuese që të mos lajtis. Pra praktikisht ka ndërhyrë me autoritetin e tij në një çështje konkrete që është në shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Kryeministri Edi Rama pak javë nga zgjedhjet vendore të 14 majit e ka përqendruar ligjërimin politik në vendimin e qeverisë për rritjen e pagave me synim arritjen e objektivit për një pagë mesatare prej 900 euro në muaj. Për shefin e qeverisë shqiptare, pagat e reja janë fryti një përpjekje të gjatë, këmbgulje durimit të madh për reforma të vështira e masa të domosdoshme për ekonominë dhe financat tona. Sipas Edi Ramës, rritja ka ardhur fal rritjes së të ardhurave, fal rritjes së ekonomisë, tregtisë, investimeve publike e private, rritjes së prodhimit të eksporteve, modernizimit të sistemit të mbledhjes së taksave përmes kompjuterizimit të transaksioneve në kohë reale, lehtësimit të rritjes së shpejtësisë së shërbimeve për biznesin, si dhe fal digitalizimit të tyre, forcimit të shtetit në tërësi dhe uljes së ndjeshme të korrupsionit në tatime e dogana. Javën e kaluar, qeveria shqiptare informoi për fillimin e zbatimit të reformës që do të ndikojë në rritjen e pagave në disa sektor publik, siç është mjekësia. Trafiku i drogës, pastrimi parave, trafiku i qenjeve njerëzore, emigracioni i palishëm e mashtrimi kompjuterik janë ndër aktivitetet kriminale me cilat ka bashkëpunim mes grupeve kriminale shqiptare dhe atyre italiane. Apeli vjen nga kreu i SPAK Altin Dumani në një intervistë dhënë për mediat italiane. Sipas tij, ky bashkëpunim është i shtrirë kryesisht në Rom, Milano, Firenze, Venecia, Ancona, Torino, Bari, Brescia, Bergamo, Pordenone, Pisa dhe Lecce. Sipas tij, si çdo organizatë kriminale, synimi i këtyre grupeve të drejtuara nga shtetas shqiptar është pasurimi i paligjshëm nëpërmjet aktiviteteve kriminale, ndërsa aktivitet ku më së shumti investohet të para janë ndërtimi, pasuritë e paluajtshme, lojrat e fatit e turizmi hotelier. Kohët e fundit është vënë re dhe përdorimi kriptomonedhave. Bota. Pentagoni është prehur se rrjedhja e disa dokumenteve të klasifikuara të Departamentit Amerikan të Mbrojtjes paraqet rrezik shumë serioz për sigurinë kombëtare, duket se dokumentet përfshin informacion të ndjeshëm në lidhje me luftën në Ukrainë, si dhe lidhjet me Kinën dhe aleatët e SBA-s. Hetimet kanë nisur për të përcaktuar burimin e rrjedhjes së tyre. Dokumentet u shfaqën fillimisht në disa platforma online. Përveç informacioneve shumë të detajuara në lidhje me luftën në Ukrainë, disa nga dokumentet e zbuluara thuhet se hedhin dritë edhe mbi informacione të ndjeshme për aleatët e SBA-s. Chris Meagher, ndihmësi i sekretarit amerikan të mbrojtjes për çështjet publike, tha se rrjedhja e dokumenteve paraqit rrezik shumë serioz për sigurinë kombëtare e ka potencial për të përhapur dezinformata. Udhëheqësi i Bielorusisë Aleksandr Lukashenko i bëri thirrje Rusisë që të mbrojë Bielorusinë në rast të një sulmi. Sipas Agjencisë Shtetërore të Lajmeve të Bielorusisë Belta, Lukashenko e bëri deklaratën pas një takimi me ministrin e Rusë të Mbrojtjes Sergei Shoigu, që u zhvillua në kryeqytetin e Bielorusisë Minsk. Lukashenko tha se Minsku kërkon garanci të plotë sigurie nga Moska. Në bisedimet me Putin, ky i fundit ishte treguar i gatshëm që në rast agresioni kundër Bielorusisë, Federata Ruse do ta mbrojë Bielorusinë si territorin e saj, tha Lukashenko. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu tha se kishte anulluar vendimin për shkarkimin e ministrit të mbrojtjes Galant. Kreu i qeverisë izraelite përmendi krizën e përshkallëzuar të sigurisë në vend si arsye për ndryshimin e këtij qëndrimi, raportojnë mediat e huaja. Vendosa të lë pas nesh dallime që kishim, tha kryeministri izraelit. Galant mbetet në pozicionin e tij e ne do të vazhdojmë të punojmë së bashku për sigurinë e qytetarëve të Izraelit. Galant ndërkohë përshëndeti lëvizjen e Netanyahut, duke postuar në rrjetet sociale një foto të tij me kryeministrin e mesazhin: "Ne vazhdojmë së bashku me fuqi të plotë për Izraelin." Marrja e vendimit për shkarkuar ministrin shkaktoi dhe protesta të shumta në Izrael. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.